Të rinjt nuk heqin dorë nga lotot, parat i lënë me skedinat në telefon, miliona lek ikin jashtë Shqipërisë. LSI propozon të komision të posaçëm ndërkombëtar, BE dhe SBA të mbikëqyrin reformën në drejtësi, akuza Ramos për korrupsion. Tërmeti shkatron edhe më shumë jetën e familjeve të varfra, pas pak në Radio Televizionin Ora do të ndiqni historinë e një 22 vjeçareje që ndron mësuesin, la shkollën për prindrit. 22 viktima nga tërmeti 6.8 ballë në Turqi shpëtojnë nga rënojat mbi 40 persona, asnjë shqiptar i lënduar prej shëmbjeve. Virusi i kinez vën alarm Evropën, në Francë mbarojnë maskat mbrojtëse, në Shqipëri shtojnë kontrollet në pikat kufitare. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora. Edhe pse prej një viti është deklaruar ndalimi i tyre me ligj, në Shqipëri lotot sportive vazhdojnë, por në një mënyrë tjetër. Radio Televizioni Ora pyeti qytetarët të cilët thonë se miq dhe të afërmit e tyre luajnë në lojra fati online përmes internetit. Më të interesuar ata janë për lojrat sportive, por nuk mungojnë as garat me kuaj apo ato me qen. Është ai që ndal bigjozin njerë ma thuaj. Cili është ai? Gjithë po luajnë bigjos po i. Megjithse ligjërisht janë të ndaluara që prej janarit të 2019-s, në Shqipëri lojrat e fatit vijojnë. Të varurit nga lotot tashmë janë bërë pjesë e këtij vesi përmes mënyrës online. Mjafton një smartphone apo një kompjuter për të vendosur një skedin. Vetë qytetarët të pyetur nga Ora News, megjithse pohojnë se vetë nuk luajnë lojra fati, kanë miq apo të afërm të cilët bëhen pjesë e këtyre formateve. Po funksionon akoma. Vetëm ka informacion. Do me thënë kam disa shok që luajnë online. Di që ekzistojnë këto lotot e fsheta dhe kam dëgjuar që nëpërmjet telefonave ose kompjuterave të fshehur që luhet akoma. Ndeshjet sportive të futbollit ka faqe shqiptare që ekzistojnë akoma për faqet online. Përmes formatit online nuk luhet vetëm për ndeshjet e sportit, por edhe për gara me kuaj apo me qen. Po, edhe me qen luaj. Sa kam dëgjuar për ndeshjet sportive, për gara me qen nuk kam dëgjuar, nuk kam informacion. Sipas personave të cilët luajnë lojra fati, në Shqipëri operojnë disa faqe online, fjalëkalimi të cilave është hakeruar dhe është shpërndar te të gjithë ata që janë të varur prej këtyre lojrave. 3 shqiptarë janë arrestuar nga policia greke pas një aksioni të gjerë në cilin u sekuestruan sasi të mëdha kokaine. Sipas njoftimeve të deri tanishme, pesha e drogës u bllokuar është mbi 1.1 ton, ndërsa numri totali të arrestuarve është 8 persona. Ky është rasti i dytë pas shtatorit vitit kaluar kur shtetas shqiptar arrestohen në Greqi për trafikim të sasive të mëdha të kokainës. Një sasi e konsiderueshme kokainë është sekuestruar nga policia helene, e cila ka vënë në pranga 8 persona, nga të cilët konfirmohet se 3 janë shqiptar dhe 3 grek. Sipas lajmit të publikuar nga mediat greke, ngarkesa prej mbi 1.1 ton kokainë është kapur mëngjesin e së shtunës në Mesolongji, Greqi. Policia ka thënë se sasia e drogës ishte fshehur në një kontenier që kishte mbritur në portin privat Katakalos. Mediat greke pretendojnë se ngarkesa ishte transportuar me anije nga Shqipëria, por nuk japin asnjë detaj të mëtejshëm në lidhje me këtë fakt që mbetet i pakonfirmuar. Ky është rasti i dytë i kapjes së kokainës në Greqi që shoqërohet me arrestimin e shtetasve shqiptar pas ngarkesës së bllokuar në portin e Durrësit në shtator të këtij viti. Më 19 shtator, policia ka vënë në pranga shtetasin Ardian Bega, oficerin e sigurisë që u arrestua në flagrancë pas kapjes së 137 pakove me kokainë në portin e Durrësit. Për këtë rast të shpallur në kërkim biznesmeni Gentian Malindi, pronari anije Seinway. Lënda narkotike ishte nisur nga Ekuadori me 4 kontenier me banane, brenda të cilëve kanë qenë edhe 137 kg kokainë. Droga është pikasur në portin e Pireut në Greqi ku arrestuan 5 persona, ndërsa qeset me kokainë janë mbushur me oriz me përjashtim të njërës prej tyre ku është vendosur dhe një pajisje GPS për lokalizimin e ngarkesës gjatë rrugës për në Shqipëri. Pas mbërritjes të pakove në vendin ton, Gentian Malindi shkoi për të pritur ngarkesën në portin e Durrësit bashkë me Altin Myslihakën, por pasi kontrolluan pakot kuptuan se ishin në ndjekje nga policia. Biznesmeni u aratis, ndërsa policia arrestoi Ardian Begën dhe Altin Myslihakën. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg Noel Dishën, autorin e vrasjes së Vilson Tafçiut në zonën e Astirit, ndërkohë që gjatë seancës janë mësuar detaje të reja për ngjarjen. I arrestuari për vrasjen është marrë peng 2 vite më parë nga 3 persona për të kërcënuar Tafçiun, me cilin kishin konflikt për një sasi droge. Dishi i parajtuesve ka deklaruar ditën e ngjarjes se viktima e kishte ofenduar dhe kërcënuar.
Gjykata e Tiranës ka lënë në arrest me burg 29 vjeçari Noel Dishi, i cili akuzohet për vrasjen e shokut të tij, Vilson Tafçiu. Gjatë seancës që zgjati 60 minuta, gjyqtari Altin Abdiu pranoi kërkesën e prokurores Anisa Qivini, duke vendosur burg pa afat për 29 vjeçarin që ka qëndruar i heshtur. Seanca u zhvillua me dyert të mbyllura për shkak të sekretit hetimor, ndërkohë që burimet thanë se Noel Dishi, që njihet edhe me dy emra të tjerë, Noel Kolaveri dhe Miklovan Prifti, ishte marrë peng 2 vite e gjysmë më parë në Durrës. Ai u mbajt në një bagazh makine nga 3 persona dhe pas disa orësh u la i lirë në Vorë. Dishi, sipas burimeve, u mor peng në formë presioni ndaj Vilson Tafçiut, pasi ky i fundit nuk ishte dorëzuar një sasi droge tek rrëmbyesit. Ngjarja u hetua nga krimet e rënda, por më pas dosja e kaloi prokurorisë së Durrësit. Madje ditën e vrasjes së Vilson Tafçiut, Noel Dishi kishte qenë në prokurorinë e Durrësit ku kishte dhënë deklarime për çështjen. Për zbardhjen e kësaj ngjarje, grupi hetimor është fokusuar tek pista e konflikteve për shkak të prishjes së pazareve të drogës. Për këtë arsye, gjatë dëshmisë, Dishi ka rrëfyer sherrin që kishte patur pak momente para se ta vriste. Dishi është shprehur se vetë Vilsoni e kishte marrë në telefon për t'u takuar në një lokal në zonën e Astirit. Debatua me Vilsonin dhe ai më tha se do ta bëj më keq se sa ta kanë bërë. Do të mbaj në bagazh të makinës dhe do ta thyej kokën. Më pas edhe më shau. Më ofendoi nga familja dhe tentova të largohesha, por ai vijonte me të njëjtën mënyrë. Atëherë kam qelluar. Vilson Tafçiu ishte skeduar edhe nga policia shqiptare për drogë, por nuk është marrë i pandehur asnjëherë për mungesë provash. Lëvizja Socialiste për Integrim ka ardhur me një propozim surprizë, ai takon sistemit të drejtësisë duke kërkuar komision hetim monitorimi nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Petrit Vasili tha se kjo drejtësi po varros skandalet korruptive të qeverisë dhe po liron kriminalët më të rrezikshëm. Kur reforma ka hyrë në vitin e 4 të saj, Lëvizja Socialiste për Integrim ka kërkuar ngritjen e një komisioni me pjesëmarrjen e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës që heton dhe monitoron sjelljen e institucioneve të drejtësisë. Petrit Vasili tha se sistemi është në kolaps, ndërsa po merren vendime që as drejtësia e vjetër nuk ka guxuar t'i marrë. Gjykata e lartë më e lartë atë vendi, gjykata kushtetuese dhe e lartë nuk funksionojnë. Dhe zgjedhja e anëtarëve të gjykatës kushtetuese është sulmuar për t'u kapur nga rilindja duke tentuar të rrëmbejë dhe kompetencat e presidentit për këtë qëllim. Aq më e rëndë bëhet situata me vettingun, saqë dhe OSBE-u diri në raportin e vet për votimet e 30 qershorit ka evidentuar qartë se gjyqtarët nga Afrika dhe presioni i vettingut jepnin vendime në favor të qeverisë. Vasili tha se drejtësia është e kapur, ndërsa po varros skandale korruptive të qeverisë dhe po liron kriminalët më të rrezikshëm. Kemi drejtësi që varros e mbron korrupsionin e unazës së re, që nuk heton qeveritar, ministra, drejtor, po bën sikur çon në gjykat një cop recepcionist. Kemi një drejtësi e cila sot, pa ju dridhur qerpiku, liron njëri pas tjetrit kriminal nga më të rrezikshëm, ku as mendja më e çartur nuk do të ekzistonte, ku as drejtësia e vjetër nuk guxoi të binte në këto nivele. Ky komision, tha Vasili, mund të japë përgjigje pse janë shkelur afatet kushtetuese për gjykatën kushtetuese, si u emërua pa ligj një prokuror i përgjithshëm dhe si po shpërdorohen miliona euro të dhëna nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për këtë reformë. Në sondazhet e tyre të brendshme, demokratët thonë se janë 10 pikë para socialistëve të Edi Ramës, që sipas tyre është në pikën më të ulët të viteve të fundit. Rezultatet Edi Paloka i ndau me demokratët e Lushnjës në 29 vjetorin e themelimit të degës së partisë. Demokratët janë të bindur se 2020 shënoi nisjen e dekadës së tyre. Në 29 vjetorin e themelimit të Partisë Demokratike në Lushnjë, Edi Paloka u tha demokratëve se janë parti e parë me 10 pikë avantazh ndaj socialistëve, ndaj për të ardhur në pushtet presin vetëm datën e zgjedhjeve. Partia Demokratike forcë e parë në Shqipëri. Opozita e bashkuar është absolutisht të paktën 10 pikë para nga partia Edi Ramës as Partia Socialiste. Edi Ramën demokratët e akuzojnë se ka ardhur dhe mban pushtetin me eksponent të krimit dhe kryebashkiak të inkriminuar. Dhe duke ju referuar rastit të kryebashkiakut të Bulqizës të denoncuar për përdorim të lëndëve narkotike, Paloka tha se edhe për kryebashkiakun e Lushnjës, droga është arsyeja për sulmin pak javë më parë. Qytetarët e Lushnjës e dinë se ja bën atentatin këtij qushës së tij. Se filloi edhe ky ta fitne, si ai Bulqizës. Edhe rezultati tjetër.
Ceremonia bëri bashkë themelues dhe drejtues të Partisë Demokratike në këtë qytet. Zamira Rami, ish kryebashkiake e Gjirokastrës, do të hetohet nga SPAK për shpërdorim detyre. Rami ishte denoncuar në Gjirokastër prej 2 banorëve që akuzojnë se urdhëroi shëmbjen e shtëpive të tyre pa një urdhër shpronësimi. Në korrik të vitit 2019, gjykata ka shpallur mos kompetencën duke e transferuar çështjen në Tiranë. Tashmë si ish funksionar e lartë, dosja e saj i kalon strukturës së posaçme antikorrupsion. Ajo akuzohet për shpërdorim detyre duke lejuar shëmbjen e objekteve. Gjendja e rrugës Durrës-Shijak dhe premtimet e pambajtura për ndërhyrje ngritën në protest banorët që jetojnë përgjatë saj, në shenjë revolte bllokuan qarkullimin ndërsa hodhën akuza deri në politike ndaj drejtuesve të Bashkisë së Durrësit dhe vetë kryeministrit Rama. Këto pamje tregojnë gjendjen e rrugës Durrës-Shijak. Gropat e mbushura me ujë të shoqërojnë përgjatë gjithë gjatësisë së saj këto ditë dimri. Drejtuesit e mjeteve duhet të bëjnë zigzake të rrezikshme për t'i shmangur, ndërsa banorët e zonës e kanë edhe më të vështirë të lëvizin. Për banorët e Xhavzotajt, kjo rrugë është kthyer në makt pambarim, ndaj këtë të shtunë zbritën në protestë. Në shenjë revolte, në mes të rrugës nxorën kazanët e plerave. Dhe aty shpërthyen akuza për mungesën e investimeve dhe mosmbajtjen e premtimit për ndërhyrje nga Bashkia e Durrësit apo qeveria e Edi Ramës. Dhe si rrugë nacionale, kjo është turpi i këtij shteti. Rruga përshkon zonën industriale më të rëndësishme në vend. Bizneset që operojnë në zonë thonë se janë taksapagues të rregullt, por asgjë nuk po u kthehet mbrapsht në shërbime. Ne po na vidhen takset tona. Të masakroj ekonominë shqiptare për 5 kilometra rrugë, kjo është një poshtërsi e papame. Ne do të organizojmë protesta edhe më të forta në rast se nuk dështrohet kjo rrugë. Banorët e kanë ngritur në vazhdimsi shqetësimin për gjendjen e rrugës, por angazhimet për ndërhyrje thonë se ishin gënjeshtra. Ndaj nuk i kursejnë akuzat për të zgjedhurit vendor dhe vetë kryeministrin Edi Rama. Jam shumë i sigurt që një 2-3 herë janë vjedh fondet e kësaj rruge. Se kush i merr duhet japin llogari. Shqipëria është e jona. Jeta e familjes Hamzaj nga fshati Kuçi Vorës është bërë edhe me vështirë pas tërmetit të 26 nëntorit. Familja nuk ka se ku të shkojë pasi nuk ka marrë asnjë ndihmë nga shteti, ndërsa vajza e shtëpisë tregon për pengun e saj, ëndrrën që nuk e ndoqi dot. Kjo është Migena, vetëm 22 vjeç, të cilën fati nuk deshi që ajo të ketë një jetë si moshatarët e saj. Të bëhet mësuese e ka ëndrrën e jetës, por që thotë se ju pre në mes për shkak të kushteve ekonomike. Çfarë dëshiroje të bëheshe? Mësuese. Kishe dëshirë, pas kishim mundësi, s'kishim ekonomi. Vazhdojnë që ta kesh sërish si ëndër? Vazhdoj. Ajo tregon se në 9 vjeçare ishte nxënëse me nota mesatare, pasi i duhej dhe të studionte dhe të ndihmonte familjen në punët e bujqësisë. S'kam pas teta, 7 ende. Shkoshim edhe në punë shumë bujqësi. Jeta për Migenën dhe familjen e saj ka qenë të jetë e vështirë. Jetesa shumë e vështirë. Babi ka humbur para 2 vitesh. S'na japin këtë tjerët e ushqenën e. Ma vështirë s'ka më. Tërmeti 26 nëntorit dëmtoi edhe banesën e zonjës Nuria Hamzaj, por fatkeqësitë për të nuk përfundojnë këtu, që prej asaj dite, 52 vjeçarja, së bashku me 2 fëmijët e saj, nuk kanë se ku të jetojnë. Të vetëm, pa mbështetjen e askujt, ato u nisën nga fshati Kuç në Vorë. Dorën e shtetit nuk e kanë ndjerë në asnjë moment, ndërsa për 4 ditë fjetën në stolat e lulishtes në Vorë, derisa një banor i zonës vendosi t'i strehoj në një dhomë të shtëpisë së tij. I mora i futa mbrenda, kishin 4-5 net që fleshin për jashtë. Por shqetësimi më i madh është se edhe unë nuk është ndodhur mirë që mund t'i marr një familje aty në shtëpinë time. Apeli i tyre i vetëm është një streh ku të fusin kokën, pasi pas tërmetit kanë mbetur në qell të hapur. Tani kam ngel në dorë të Zotit. I dhom 2 me pas. Sa për të fut këta 2 fëmijë mrena. Mbi 40 persona janë shpëtuar nga rënojat në Turqi brenda pak orësh pas tërmetit të së premtes. 400 grupet e emergjencës janë vënë në gatishmëri menjëherë pas lëkundjeve me magnitudë 6.8 ball, duke u ardhur në ndihmë mbi 1000 plagosurve. Ndërsa për furnizimin me ushqim dhe çadra strehimi, ushtria ka vënë në dispozicion 9 avion.
Mediat kanë përcjell pamje tragjike nga tërmeti që tronditi Turqinë mbrëmjen e së premtes. Një familje që gjendej poshtë gërmadhave në Elaz të Turqisë prej 13 orësh ka mundur të shpëtoj veten dhe fëmijët, pasi arriti të realizonte një thirrje telefonike të afërmit të saj. Pasi ka dhënë indicjet e sakta se ku ndodhej, grupet e emergjencës kanë punuar për rreth 1 orë, duke bërë të mundur ta shpëtojnë së bashku me 2 djemtë e saj. Deri në mesditën e së shtunës janë regjistruar 18 viktima në Elaz dhe 4 në Matalaja, ndërkaq që në Adiaman, një tjetër zonë e dëmtuar rënd, Ministria e Mbrojtjes është koordinuar me forcat policore për të bërë të mundur evakuimin e të burgosurve që ndodheshin brenda qelive të burgut. Autoritetet janë shprehur se dyshojnë se nën rënoja janë edhe 28 persona të tjerë. Në ndihmë të prekurve janë ngritur 4 qendra spitalore, si dhe janë strehuar 12.500 qytetarë. Të paktën 22 persona kanë humbur jetën dhe mbi 1000 janë plagosur prej lëkundjeve të tërmetit me magnitudë 6.8 ball në Turqi. Ushtria dhe mbi 400 grupe kanë vjuar kërkimet nga mbrëmja e djeshme duke arritur të shpëtojnë qindra jetë. Turqia ndodhet në alarm prej mbrëmjes së të premtes kur u godit nga një tërmet 6.8 ball i cili zgjati rreth 40 sekonda. Autoritetet turke njoftuan se 22 persona kanë humbur jetën si pasojë e tërmetit që goditi dje zonën lindore të vendit. Në të dhënat e mëngjesit të sotëm numërohen rreth 1015 persona të plagosur, ndërsa ministri i brendshëm turk Sulejman Soylu tha se 100 ndërtesa janë shkatëruar në Elazig. Sismologët thanë se pas tërmetit i cili ndodhi në thellësinë 6.75 km nga sipërfaqja e tokës, u raportuan edhe 390 pas lëkundje me madhësi që variojnë midis 2.7 dhe 5.4. Sipas autoriteteve për menaxhimin e fatkeqësive dhe emergjencave të Turqisë, tërmeti goditi qarkun si vrajës të Elazig dje në orën 8:55 minuta nga një thellësi prej 6.7 km. Pas lëkundjes së parë të fortë, krahina u trondit mëtej nga një seri pas goditjes që shkonin midis magnitudave 5.4 në 3.3. Sipas raporteve fillestare, tërmeti u ndjen në provinca deri në Adanan jugore dhe Samsunin verior, së bashku me Sirin veriore dhe Irakun. Fill pas ngjarjes në rrjetet sociale u shpërndan video të ndryshme ku tregonin pallate të shëmbura dhe forcat e shpëtimit dhe emergjencave në vend duke ndërhyrë. Njerëz të tjerë në rrugë që kërkojnë ende të afërmit e tyre, ndërsa vijojnë operacionet e evakuimit. Në këtë pjesë të Turqisë temperaturat shkojnë disa gradë nën zero, ndërsa autoritetet kanë bërë thirrje për kujdes nga ftohja. Shqipëria vizitohet nga shtetas kinez kryesisht gjatë fillimit pranverës, ndërsa në vendin tonë kontrole duhet vendosen edhe në pikat kufitare toksore, duke mos u mjaftuar vetëm me mjekët në aeroport. Ekspertët e turizmit thonë se kjo situatë e pezullimit të udhëtimeve do të ketë ndikim në ekonominë e shumë vendeve, përfshirë edhe Shqipërinë, ndonse vendi ynë preket në një masë më të vogël. Kompanit më të mëdha të udhëtimit në botë kanë pezulluar udhëtimet me vendet e prekura nga koronavirusi kinez, që ka shkaktuar dhjetra të vdekur. Megjithatë, Shqipëria preket indirekt nga kjo situatë. Eksperti i turizmit Feriol Dozuni shprehet se Shqipëria vizitohet nga kinezët, kryesisht në fillim të pranverës, dhe më së shumti ata vinë tranzit në vendin tonë. Ndaj kontrollet duhet të përqendrohen edhe në pikat hyrëse toksore. Nuk duhet harruar as fakti që kinezët nuk vinë në Shqipëri duke ulur në aeroportin e Rinasit. Ata vinë duke ulur në aeroportet të tjera dhe tranzitojnë në Shqipërinë duke qëndruar disa ditë. Prandaj, ashtu siç e theksova më përpara, nuk është problem vetëm aeroporti i Rinasit, por dhe pikat hyrëse toksore dhe detare. Sa i përket shqiptarëve të cilët udhëtojnë drejt Kinës, janë kryesisht ata të cilët lëvizin për marrëdhënie pune apo delegacione diplomatike. Në Shqipëri nuk ka pasur pezullime të udhëtimeve drejt vendeve të origjinës së virusit, por kjo situatë pritet që të ketë ndikim ekonomik në Europë, por edhe në Shqipëri. Në Shqipëri ne akoma nuk e kemi ndjerë, sepse grupet turistike kineze fillon në Shqipëri diku rreth marsit, por presim që të shohim se çfarë reagimesh do të kemi. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë ka deklaruar se Shqipëria është me një risk të ulët të përhapjes së virusit misterioz kinez, por megjithatë, janë shtuar masat për kontrolle të pasagjerëve në Rinas. Në Paris, shumica e farmacive i shitën plotësisht maskat mbrojtëse, pasi në Francë u konfirmuan 2 raste të infektuar me koronavirusin. 2 pacientët janë shtruar në spitale në Paris dhe në Bordeaux, ndërkohë në përgjithësi gjendja paraqitet e qetë dhe nuk ka vend për panik.
Disa farmacit Parisit i shitën plotësisht maskat mbrojtëse, një ditë pasi në vend u konfirmuan 2 raste të infektuarish me koronavirusin. 2 pacientët janë shtruar në spitale në Paris dhe në Bordeaux. Në Paris, farmacisti Laurent Daide tha se pas shpalljes së lajmit njerëzit u dyndën për të bler maska. Që prej mëngjesit ka pasur shumë njerëz që kërkonin maska, sidomos pas konfirmimit të 2 personave të infektuar, por duhet të nënvizojmë se nëse shumë vet janë infektuar, atëherë edhe ju që vini këtu për të folur me mua, nuk do të shpëtoni. Tani është disi vonë, thot ai. Autoritetet kineze konfirmuan 1287 raste të infektuarish dhe 41 të vdekur deri më 24 janar, ndërkohë udhëheqja e Partisë Komuniste formoi një grup të posaçëm për të trajtuar gjendjen e sjellë nga prapja e virusit. Në Paris është konfirmuar një rast dhe qytetarët duken të qetë deri më tani. Dëgjova se virusi ka shpërthyer në Kinë dhe deri tani nuk ka marrë ndonjë masë specifike mbrojtëse. Nëse e kuptova drejt, epiqendra e virusit mbetet aty, ndaj mendoj se jam i mbrojtur mirë, pavarësisht rastit të Parisit, thot 23 vjeçari Bruno Ine. Pavarësisht konfirmimit të 2 rasteve në Francë, shumica e parizjenëve shprehen se nuk i tremben epidemisë, ndërsa disa të tjerë thonë se po qëndrojnë vigjilent. Ashtu si në Tiranë dhe në Shkup, presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel përsëriti se ardhme e rajonit është integrimi evropian. Ai kishte një porosi të posaçme në Shkup kur i bëri thirrje udhëheqësve politik që t'i përmbajnë marrëveshjes së Prespës. Në Bruksel ka një shqetësim se ardhmja në pushtet e opozitës mund të zhbojë marrëveshjen e nënshkruar me Greqinë. Kreu i Këshillit Evropian, Charles Michel, përsëriti mesazhet e ngjashme edhe në Shkup, ku nënvizoi dialogun politik dhe reformat strukturore në ekonomi. Së pari Michel takoi presidentin Maqedona Stevo Pendarovski dhe më pas udhëheqësit politik. Vizita ime këtu vjen disa javë pasi mora detyrën e kryetarit të Këshillit dhe ka për qëllim që të theksoj të ardhmen europiane të Maqedonisë së Veriut, deklaroi presidenti i Këshillit Evropian. Ashtu si edhe në Tiranë, ai parashtroi 3 shtyllët për të nxitur procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor. Së pari, ai kërkoi harmonizimin e metodologjisë së zgjerimit dhe bashkimin e qëndrimit të vendeve skeptike. Michel kërkoi së dyti fillimin e negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë dhe u bëri thirrje veçanërisht udhëheqësve politik në Shkup që të zbatojnë marrëveshjen e Prespës dhe marrëveshjen me Bullgarinë. Gjithashtu kreu i Këshillit tha se nevojitet që Bashkimi Evropian të miratojë një strategji investimesh për rritjen ekonomike të Ballkanit Perëndimor. Presidenti Maqedonas Pendarovski ishte i thatë në deklaratat e tij. Ai kërkoi mosvonimin e procesit të zgjerimit dhe miratimin sa më parë të metodologjisë së re. Antarësimi në Bashkimin Evropian është qëllimi strategjik për gati